Mi se e nisëm, pse nuk të shita në Big Brother, pse me ndonë të ishtë dilje e para që... A ty ka thënë vetëm një pjesë, se unë nuk e lashë, pasaj nuk e gjërova me gjatë. Tha, edhe nëse nuk do t'i, nuk do t'hiqnin, ti do thuje regullat njerë dhe do ike vetë. Po pse qatë ndonë si pas? Ta kuptojmë edhe ne. Nuk është se nuk kam tolerancë, unë jam natyrë shumë korrekte, edhe shumë parimore. Kështu që në momentet saktuara nuk besoj se do t'isha personi dur që do t'jetoja në komunitet, në një shtëpi ku unë jam shumë e rregullt njëherë. Nuk do doja, do të thënë, nuk imagjinoj do të veten atë dhomën e gjumit aq të rrëmujshme. Do të kthesha në një Monika të dytë, ku vetëm do të pastroja dhe do të sistemoja. Më pas... A ty të urvullon pasta nga nervat, nga gjithë. Pasta nga nervat, nuk e di se sa e qetë mund t'isha. Nuk besoj se... Sa ja je pa fatin vetës? Nda një prove të tilë, sa ditë? Besoj se atje do të nxira në pa anën time më negative, kështu që nuk dua që njerëzit të njojnë atë anë. Më mirë dhe që më kanë afer. Po mamin tënë, do e jepje miratimin? Miratimin, jo, pa mua, jo. E kam e rak, se ajo, del nga kornizat, kështu që më mirë të censuroj unë. Do ishte personi më i pëlqyer. Në fakt, disa sa e kërkojnë, ka një feedback të jashtëzakonshëm. Edhe pas kësaj video, nuk e di se sa komente kam marrë. E duam zonjën Arta në Big Brother. Disa deklarata, Olta Gjigjari më shkroi, nëse mami jo do futem dhe unë bashkë me të. Kështu që i kam bërë screenshot, kam bërë deklarata nga më të çuditshme. Juve më mbështesni? Po, juve ju mbështatet. Ne, duke qënë se edhe i ndjek, kush është fituesi si pas mamas sënde? Do t'a zbulojmë. Mami. Për kë është? Oh, mami. Nuk mund t'las të emër të saj, jo. Nuk përmëndin personat të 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 tani, nuk mund të flas emër të saj, nuk mund të flas, nuk më lejohet. Po mirë për ty, kush e fiton? Për mua. Unë të gjithë i kam miq në fakt. Të gjithë i njoh, përveç se Beniadës. Jam shumë feministe si natyrë dhe sigurisht që karakteri i Angelit më pëlqen sepse është një femër mjaft e fortë dhe që ka vuajtur relativisht shumë. Historia e saj personale vërtet që më bëri të prekë mjaftëzakonisht shumë. Donaldin e kam shumë gjan. Dhe vazhdon të kemik? Po, patjetër, patjetër. Donaldi është ai ideali që është edhe jashtë. Nuk për mua nuk ka luajtur. Mendoj që Iliri me pjekurinë e tij është shumë strateg, edhe ka ditur ta luaj lojën në mënyrën më perfekte të mundshme. Beniada pasaj është ajo vajza që do donim të gjitha ne ta kishim shoqe, një vajzë shumë pozitive. Kështu që nuk do doja të veqoja. Kështu që jo Nida sa vu të reguar shumë diplomate.